E një pikë tjetër, duke ju kërkuar ndjesë për zgjatjen, është toka që na ka dhuruar Zoti i Gjithësisë. Këtë tokë, vëllezër dhe motra, as nuk ia kemi blerë dikujt, as nuk ia kemi vjellur dikujt, as ia kemi marrë me zor dikujt. Na e ka dhuruar Zoti i Gjithësisë. Por këtë tokë kanë tentuar historikisht të na e marrin. Edhe na e kanë marrë. Na kanë zvogëluar aq shumë saqë greku duke bërë gjenocid tek shqiptarët muslimanë çamë i detyroi të largohen të djegur e të sakatosur e të lënë tokat e tyre. E sot t'i shohin nga larg me mall. Ashtu ndodhi edhe në Kosovë, në Maqedoni e në veri të Shqipërisë. Po sot brenda hartës tonë çfarë po ndodh? Vëllezër dhe motra dimë shumë mirë që politika e boshatisjes së Shqipërisë tashmë është e njohur. Është e njohur për të gjithë. Por kohëve të fundit nën sloganin investitor strategjik Po tentojnë të na uzurpojnë edhe këto pak toka që na kanë ngelur. Ato toka të cilat të parët tanë i kanë mbrojtur me gjak, kanë flijuar veten e tyre, kanë dhënë shpirtin për ta mbrojtur që të mos pushtohet nga të huajt, sot po e shesim me duart tona dhe kur them me duart tona jo populli, po po e shet politika. Po e shesin ata të cilët na drejtojnë që në fakt ata duhet të jenë në krahun e popullit të vet, por politika e mbrapshtë po e çon deri atje saqë po e shikoni se çfarë po ndodh. Jeni dëshmitarë për protestat në Shkodër, në Baks Rrjoll, të cilat vetë fshatarët po mundohen ta mbrojnë atë tokë e zëri i shtetit po mundohet t'i shtypë me çdo lloj mënyre që ata të mos flasin e mos të mbrojnë ato pak toka që ju kanë ngel. A mos mbaroj me kaq? Ne kemi protestat tona këtu në Vlorë, në Nartë, ku po tentohet të uzurpohet toka dhe të merret në mënyrë fantazmë. Vëllezër dhe motra, nëse ne do të heshtim duke kujtuar se oborrin tim akoma s'e kanë prekur, Do të vijë dita që edhe në oborrin tim e tëndin do të flitet një gjuhë që ne nuk do ta kuptojmë e ne do të jemi të huaj në vendin tonë. E për t'ju treguar për këtë histori nuk kemi nevojë shumë të largohemi, kemi vetë Palestinën. Ata hapen dyert për t'i mbrojtur, për t'i majtur.